Britania do të mbështesë statusin e Shqipërisë. Ky është lajmi i mirë që shkruan media britanike The Sunday Times. Gazeta shkruan se burime zyrtare nga qeveria shprehen se Britania do të japë okem për Shqipërinë. Sipas gazetës, votimi për Shqipërinë do të mbahet javën e ardhshme në Bruksel, ndërsa pritet që Shqipërisë të jepet statusi vendit kandidat për në Bashkimin Evropian. Kryeministri britanik David Cameron po përballet me një revolt mbi zgjerimin e Evropës, pasi po ushtrohet presion ndaj tij që ndryshoi qendrim për mbështetjen e Shqipërisë. Në fazën tjetër të aplikimit të saj për anëtarësim në Bashkimin Evropian, kryeministri Cameron më herët kishte propozuar ndryshim të rregullave të Bashkimit Evropian për lëvizjen e lirë të njerëzve, ku sipas tij punëtorët që vijnë nga shtetet e tjera nëse nuk kanë të ardhurat mesatare të krahasueshme me ato të Evropës perëndimore, atëherë nuk duhet të hyjnë në Britani. Gazeta shkruan gjithashtu se disa deputet konservator i druan frikës se mbështetja për statusin dhe anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian do të sjellë një vërshim të shqiptarëve në Britani. Sipas gazetës, ata e konsiderojnë Shqipërinë si një vatër të krimit të organizuar dhe trafikimit të njerëzve.